një aksident fatal i ka marrë jetën një 29-vjeçari shqiptar në Itali. Sipas La Repubblica, aksidenti ndodhi në Torres Pecha më 7 shtator. Mësohet se motori me të cilin po udhëtonte Aldo Gjoka u përplas me një makinë Jaguar, me drejtues gjithashtu një shtetas shqiptar. Si pasoj 29-vjeçari u përplas me murin rrethues të një prone private dhe motori shpërtheu në flak duke e lënë të vdekur në vend shqiptarin. Prej vitesh Gjoka jetonte në Leqe me familjen e tij dhe motorat ishin një ndër pasionet e tij më të mëdha.